Jo, do doja të ndalesha tek kjo pikë dhe tek rikthimi i jetës parlamentare. Ditën e sotme pas 5 muajve kemi arritur të shohim zhvillimin e seancave normale me dialog dhe fizikisht në kryesinë e kuvendit, ka qenë komisioni i ligjeve, ai i cili ka mbajtur mbledhjen e parë fizike me praninë e palëve, por ironike do ta quaja për shkak se kemi rikthimin e njërës palë, rrise me limit në Partinë Demokratike, por mungesën e deputetëve të Partisë Demokratike zyrtare në komisionin e ligjeve dhe jo vetëm. Para pak çaste është ka nisur punën edhe komisioni tjetër i çështjeve ligjore që drejtohet nga zonja Jorida Tabaku dhe në këtë komision më komunikohet se nuk janë të pranishëm deputetët e Partisë Demokratike zyrtare që drejtohet nga Lulzim Basha. Pra nga një anë kemi gjetjen e dakordësisë me rithemelimin në Partinë Demokratike dhe uljen e tyre në tavolinë dhe në komisione, por nga ana tjetër kemi mungesën e deputetëve të Partisë Demokratike zyrtare të fraksionit tjetër që drejtohet nga Lulzim Basha. Nuk dim nëse ky do të jetë qëndrimi i përhershëm duke parë gjatë sa jave në komisionet parlamentare dhe në seancë plenare i deputetëve që mbështesin zotin Basha, por kjo do të mbetet për tu parë në ditët në vijim dhe në komisionet e tjera apo edhe ditën e njëjtë në seancën plenare. Faleminderit Eksola, mbrëmje.